Përshëndetje. Gati 3 muaj nga zgjedhjet e jashtëzakonshme të 11 dhjetorit që pritej të jepnin fund krizës së stërzgjatur politike, Maqedonia po merr gjithnjë e më shumë epitetin e vendit në krizë, të vendit të sëmurës së Ballkanit. Betej për parime apo për pushtet, intolerancë sforcuar ndërpartiake ndëretnike, pse jo për ruajtjen apo ndryshimin e rregullave të lojës, guxim apo mungesë përgjegjësie për të mos reflektuar karshi verdiktit të qytetarëve. Përse deklarata e përbashkët e partive parlamentare shqiptare po bëhet me vones hal në sy për presidentin e vendit dhe partin e ti VMRO-DPMN, cilat janë në fakt gjasët që firmatarët e kësaj deklarate ti mbeten besnik deri në fund zotimit me pik mbi i, cili ka për të qenë reflektimi i klasës politike karshi thirrjeve të perëndimit, pse jo edhe të lindjes për kapërcimin e krizës. Miqtë të nderuar, për këto dhe shumë çështje të tjera të aktualitetit, sonte, sikundër se e kemi paralajmëruar, flasim shtruar shkurt e shqip me zotin Ziadin Sela nga Alianca për Shqiptarët, respektivisht kryetar i Lëvizjes për Reforma PDSH. Zoti Sela, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Teleshikues të nderuar, ju bëjmë të ditur se këtë debat që transmetohet drejt për drejt nga mjediset e televizionit art këtu në Tetov, do të mund ta ndiqni edhe përmes Facebookut në adresën tonë të Art Channelit, si dhe në platformën DigitalB në kanalin e 60. Zoti Sela, vazhdojnë përpjekjet diplomatike, do të thosha, me angazhimin edhe të figurave të shquara nga skena ndërkombëtare të qendrave të vendosjes për të kapërcyer këtë ngërçë politik pas zgjedhor në të cilin është gjetur vendi, jo më larg se në këto momente që po flasim në Shkup kanë qëndruar sekretari i përgjithshëm i OSBE-s Lamberto Zanier dhe diplomati i lartë gjerman Christian Hedba. Ata nga ju politikanët kanë kërkuar kurajo që interesat e ngushta t'i leni prapa dhe në plan të partë vendosni interesat e qytetarve. Fillimisht, si e vlerësoni këtë moment në të cilin po flasim, kur nuk dihet se kur do të kemi majorancë, qeveri të re, se tashmë është e sigurt zgjedhjet lokale, mbajtja brenda afatit janë vënë në pikpyetje. Si e vlerësoj gjithë të situatë? Deri diku ka qenë e pritshme. Unë nuk është që jemi habitur nga sjellja e të ashtuquajturit president shteti. Ka qenë e pritshme që ai të bëjë edhe përpjekjen e fundit në mënyrë që të ruaj atë të djeshme për cilën gjithë bashku konstatuam që nuk ishte në rregull. Kuptohet që këtë situatë mirë do të ishte që sa më shpejt zgjedhjet 11-dhjetorit të kurorzohen me zgjedhje me institucione të cilët do të kenë legitimitetin e zgjedhjeve të 11-dhjetorit. Kjo është demokracia në esencë. Dhe jo që nuk u bë kjo, por tani po hyjmë edhe në një fazë tjetër, që pushteti lokal të mos reflektoj vullnetin e qytetarëve, me vetë faktin që po skadojnë afatet për shpallën e zgjedhjeve lokale. Dhe tendenca se nga lëvizin gjërat, shkohet drejt një anarhie totale, institucionale, dhe këtë e bën njeriu i cili duhet jetë më i thirrur ndoshta për të insistuar në mënyrë që të ketë institucione demokratike që kanë për krahin e popullit, për krahin të cilën populli e vendos, ashtu siç din ai, ditën e zgjedhjeve. Fokusi i faktorit ndërkombëtar, i miqve tan,
pa përjashtim të qytetarëve të Republikës Maqedonisë, është ajo pika e ndritur e gjithë kësaj situate që po ndodh, nga zgjedhjet e 11 dhjetorit, por edhe më herët. Dhe mirë është që faktori ndërkombëtar, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë përsëri të fokusuar këtu në ndodhjet dhe situatën e cila është krijuar këtu në Maqedoni. Kjo prezencë ka një rëndësi të jashtëzakonshme për vetë faktin që Maqedonia ka funksionuar këto 15-16 vite mbas marrëveshjes së orit në bazë të një marrëveshje të arritur me garanca të pikërisht të këtij faktori ndërkombëtar dhe kjo është një mundësi për të parë edhe deri ku ka arrit implementimi i kësaj marrëveshje, e cila unë duhet ta them që u tjetërsua në formë dhe kur nuk gjet implementimin real ashtu siç duhet ta gjej, ta gjente dikur marrëveshja kurniz e orit. Dhe ky fokus, patjetër se do të rezultoj edhe me daljen nga kjo krizë politike, sepse realisht ato të cilët sot mundohen të bëjnë kujdiun atë nacionalistin e madh dhe patriotin e madh si gjoja po goditet në integritetin territorial të shtetit, e din që nuk guxojnë të luajnë me këtë situatë, sepse atëherë kanë shumë gjëra për të humbur. Zoti Sela, presidenti i vendit Gjorge Ivanov ka bërë një deklaratë të fortë në momentin kur refuzoi të mandatoj liderin e socialdemokratëve Zoran Zaev për krijimin e qeverisë së re, duke po mundohem ta citoj, duke lënë të kuptohet se shteti është në rrezik dhe mollë sherri, sipas tij, ka qenë deklarata apo sikundër emërtohet nga pala maqedonase platforma e partive parlamentare shqiptare. Fjala është sipas presidentit për vendosjen e shtetit binacional për humbjen e karakterit unitar të Maqedonisë. Një deklaratë do pranoni ju e fortë? Jo, nuk do të thoja që është deklaratë e fortë e tij. Është ato rrëshqitjet e ideve që u ndodhin aty, e para punës duhet sqaruar për opinionin, unë nuk mund të marr guximin në shkruaj një platformë shqiptare, edhe pse jam një kryetar partie, dhe kjo platformë shqiptare të jetë vetëm me ato pikat të cilët janë të numëruar aty. Platformat janë çështje tjetër. Kjo është një deklaratë për bashkët e subjekteve politike shqiptare që janë munduar që ta shtrembrojnë të njëjtën. Në shumë formë, në shumë formë. Në qoftë se e shihni dhe e lexoni deklaratën, deklarata nuk ka as pak për qëllim që të rregullojë raporte shtetërore dhe raporte ndërpartiake ndërmjet kujt një subjekti politik shqiptar dhe një subjekti politik Maqedonës. Qoftë kjo VMRO-ja ose LSDM-ja. Ne aty obligohemi që t'japim përkrahje të ndërsjellë. Kjo, me fjalë tjera, kjo rregullon raportet e sjelljes të subjekteve politike shqiptare, parlamentare. E prandaj unë edhe në disa paraqitjet e mia kam thënë që elementi më i rëndësishëm i asaj deklarate është tryeza e partive politike shqiptare. Pse lindi nevoja një gjë e tillë? Po lindi nevoja sepse dhe ky është një moment shumë i volitshëm, kuptohet që ka qasje të ndryshme nga deklaratës, mundohen disa subjekte ta shfrytëzojnë deklaratën për të bërë goditje ose për ta nxjerr veten si të afërt me, ku diun, vetëm për nevojat e politikës ditore për zgjedhje, mundohen që t'i japin një karakter tjetër, dhe me këtë nuk e di sa janë vetëdijshëm që e minojnë një çështje që është shumë fisnike, që është tryeza e partive politike shqiptare që duhet funksionojë. Nevoja e kësaj ishte pikërisht nga sjellja politike, po them 25 vjeçare, duke mos dashur që të ndaj momentet caktuara. Subjektet politike shqiptare kanë ditë të krijojnë edhe armiqësi me njëra tjetrën. Në zgjedhjen ne kemi qenë dëshmitar që kjo armiqësi politike e krijuar ka kushtuar edhe jetë njerëzish, që është gabim. Unë besoj dhe mendoj që politika duhet t'i përmisoj jetën qytetarit, pa përjashtim, dhe jo t'ja vështirësoj atë jetën. Dhe kjo
deklarat dhe kjo tryezë e partive politike krijon premisa që në të ardhmen ne të kem një politikë bërje më të hapur, zgjedhje më të qeta, më të pranueshme. Politika qëndrohet në konflikt idesh, programesh dhe platformash, dhe ne jo konflikte personale ndërmjet miqve, kushurive dhe kolegve në punë. Dhe për çështjet të cilët janë me interes kombëtar tonin këtu, ne të kemi qëndrime të përbashkëta. Tani, unë kuptoj, deklarata e zotit Ivanov ka të bëjë më tepër jo me atë se rrezikohet shteti, po sepse rrezikohet shteti i tij. Shteti i Ivanovit dhe i oligarkëve të Gruevskit dhe të Ivanovit të krijuar brenda këtyre 10 viteve. Deklarata nuk prek as pak dhe nuk cënon integritetin territorial të Maqedonisë, por cënon integritetin e krimit dhe korrupsionit. Cënon integritetin e kriminelve të instaluar në institucionet e shtetit, të cilët ua bëjnë jetën zi dhe skëter qytetarëve të këtij shteti. Këtu po, këtë lloj integriteti e cënon. Por nga ana tjetër nuk cënon asnjë lloj integriteti. Aq më tepër që ai duhet të jetë shumë i vetëdijshëm që në këtë fazë dhe nuk ka drejt paragjykoj. Në këtë fazë ai është i obliguar. Neni 90 i kushtetutës thotë që presidenti i shtetit është i obliguar që t'i jap mandatin atij i cili i dëshmon që ka shumicë në parlament. Epa. Dhe ai ka bërë shkelje me vetë faktin që mundohet tani të nxjerrë teza të bëhet gazi botës duke shkruar letra në qendrat më të rëndësishme vendosëse botërore, dhe unë, si që po shihet, po merë përgjigjen e merituar. Duke ignoruar të njëjtën, e dini pse. Para kësaj, zoti Sela, cili do të ishte mesazhi juaj për, le të themi, Maqedonasin e thjesht i cili ditëve të fundit është bombarduar me deklarata të tipit se shteti është në rrezik pikërisht nga kjo deklaratë, sikundër thuhet, e përgatitur dhe e firmosur në Tiranë. Ata duhet ta kuptojnë që kjo është vetëm politik ditore e këtyre njerëzve të cilët kanë uzurpuar institucionet, dhe që po japin atë frymën e fundit për qëndruar akoma aty. Sepse ja po them, nuk është ky takimi i vetëm që kemi pas në me kryeministrin e Shqipërisë, apo. Ne kemi pas një takim tillë diku para 2 vitesh, më kujtohet, sapo kishte nis kriza e, jo, në Pogradecka që. Kemi qenë gjithë liderët e partive politike dhe në atë takim. Pse atëherë presidenti ishte Ivanovi, apo. Kryeministri ishte Nikola Gruevski. Në koalicion me VMR-ja me BDI-n. Atëherë nuk ishte asnjë problem ky lloj takimi që liderët e partive politike shqiptare bën me kryeministrin e Shqipërisë. Kjo është dëshmia më e mirë dhe më spjeguese se pse tani është kjo qasje. Sepse ato nuk e kanë shumë shqetësimin për integritetin territorial shtetit dhe për shtetin, sepse sjellja e tyre politike një ditë dhe nëse vazhdojnë me këtë sjellje politike, patjetër se godet në integritetin e shtetit. Apo nëse lejohen që institucionet e shtetit të korruptohen dhe të kesh në strukturat udhëheqëse të shtetit njerëz të korruptuar, është e pa evitueshme krijimi i shtetit të tipit të kartelave të drogës që i kemi plot në, ku diun po them, në shtetet e Amerikës Latine, shumë shembuj tjerë, të cilët ekzistojnë në botë. Dhe prandaj them, nuk ka të bëjë me integritetin, pastaj fatkeqësisht, po e them me shumë fatkeqësi, ne vazhdojmë të kemi edhe kryetarë partive politike shqiptare të cilët nuk din se çfarë kërkojnë, nuk dim se janë aty. Dhe me ose pa dashje bëjnë shumë gabime në aspektin strategjik, politik bërjes. Unë kam pas rastin kur i është drejtuar pyetja një kryetari partie dhe është thënë si ç'nën kupton zyrtarizimi i gjuhës shqipe, ai del dhe thotë që zyrtarizimi i gjuhës shqipe nuk kupton që maqedonasit mëson shqip, që s'ka të bëjë me realitetin. Zyrtarizimi i gjuhës shqipe në të gjithë institucionet e pushtetit qendror dhe të pushtetit lokal në ato vende ku janë mbi 20% shqiptarët, apo jo. Nuk kupton e drejta e qytetarit shqiptar për t'u informuar, për t'u drejtuar, për të marrë përgjigje në gjuhën e tij në mënyrë që ai të ndihet pjesë e këtij shteti,
Dhe nga ana tjetër, të jetë më praktik dhe të kuptoj komunikimin më qartë në gjuhën e tij anëtare. Ashtu siç ka pas deklarata ndoshta edhe të zëdhënës partive, të cilët dalin dhe thonë duke dashur ndoshta me dëshirën që po arrin në një gjë të madhe, duke thënë që ai që s'do di gjuhën shqipe do dënohet prej 3000 deri 5000 euro. Nuk ka të bëj me këtë. Kërkush nuk merr të drejtën që t'ja imponoj dikujt tjetër që të mësoj një gjuhë. Nga ana tjetër, gjuhët janë pasuri dhe dënimet vlejnë për institucionet të obliguara me ligj, të cilët nuk do të respektojnë gjuhën në formulare, ku diu në tabelën e cila do të jetë para institucionit shtetëror, i cili fund-fundit mirë mbahet dhe marrin rroga dhe ngatatimet të cilët i pagojmë edhe ne qytetarët që flasin shqip dhe që jemi shqiptar, apo ato drejtoritë të cilat do të marrin drejtën që të veprojnë ose ministri në kundërshtim me ligjin, patjetër se duhet dënohen. Po kjo s'ka të bëjë me administratorin e thjesht Maqedonas, po them. Kjo s'ka të bëjë me qytetarin Maqedonas i cili ka gjuhën e tij dhe do të flasë në gjuhën zyrtare. Ka shembuj plot. Kjo do të thotë që qytetarët do të kenë drejtën që të paraqiten në institucione me një nga këto dy gjuhë zyrtare. Por mundohet që i gjithë të kapët një moment në mënyrë që pastaj kjo të shëndrohet në një paknaqësi të përgjithshme popullore me qëllim rujtjen e integritetit të krimit dhe korrupsionit të instaluar këto 10 vite, por edhe më herët, nuk po përjashtoj. Përmendet partitë politike në publikun kryesisht Maqedonas është shtruar çështja është dashur ju liderët e partive të shkoni deri në Tiranë, tua përgatisin një deklaratë të cilën ata e quajnë platformë dhe atje ta nënshkruani. A nuk ka pasur mundësi që këtu të bëhet? Po tani këtu ka shtrembrime dhe kujtim për qëllimet e politikës ditore dhe për interesave të ngushta, jo vetëm partiake, por grupeve caktuara brenda partisë, mundohen që t'i bëjnë interpretime nga më të ndryshmët. Domethënë kësaj deklarate të përbashkët. Fatkeqësisht kësaj platformë që e thoni deklarat platform ka edhe plot analizë dhe profesor universitar shqiptar që i thon platformë, mundohem t'ju bëj apel që mos e quajm platformë sepse është një deklaratë e përbashkët, nuk është as plaska të bëjmë me platformën me atë që nën kupton, domethënë termi platformë. Unë jam përgjigjur kësaj pyetje. Edhe në kohë fushatës kam qenë në televizionin tuaj. Po. Edhe para fushatës në televizionin e tjera. Unë kam thënë që partitë politike shqiptare mbas zgjedhjeve duhet ulen në një tryezë përbashkët dhe t'i vendojnë prioritetet e veprimit politik. Dhe kjo s'është deklarata e Edi Ramës, por është deklarata e Zjedhin Selës. Si një ndër aktorët politik, ndoshta e kam thënë edhe kryetarët partive tjera politike, nuk duhet që të marë primatin e diçkaje, po për të sqaru, që kjo strategji politike, unë e shoh edhe Lëvizjen për Reforma PDSH dhe vetën si kryetari kësaj Lëvizje për Reforma, bashkë me strukturën, pjesë e kësaj strategjie që ka nisë këtu. Dhe s'ka të bëj me Tiranën, s'ka të bëj me Prishtinën, me gjërat e cilet mundohen që të shpikin, që të tani të servohen para opinionit në mënyrë që t'i friksojnë një pjesë të popullatës. Kur është nënshkruar kjo deklaratë? Ditën kur... Më shtatë? Jo, do të përdijë në mënyrë simbolike. Kjo deklaratë është nënshkruar ditën kur ca politikanë në Maqedonë se morën drejtën që çpallin pavarësinë e shtetit mbi bazën e heqjes së të drejtave të 1/3 popullatës këtu në Maqedoni që janë shqiptarët. Kështu që kjo deklaratë është nënshkruar atë ditë që në parlamentin e Maqedonisë u votua kushtetuta e 91-shit. Dhe deklarata është një sublimat i vogël, jo gjithçka, apo e platformave politike që i kam pas partitë politike shqiptare gjatë ti 25 vjeçari, 26 vjeçari, të këti sistemi shumë partijak. Deklarata është një sublimat i platformave politike të cilët gjithë partitë politike shqiptare në zgjedhjet e parakoshme të dhjetorit i kishin në platformat e tyre. Kuptohet aty duke u respektu platforma e fitusit.
Ne si Aleancë për Shqiptarët e gjejmë veten kjo deklaratë e gjuhës shqipe dhe jemi të gatshëm për këtë të japim kontributin tonë ashtu siç e kemi dhënë kontributin tonë. Duke u munduar që mos na shitet sapun për djathë. Gjoja po sillet një ligj, po të jetë një ligj i prekshëm, funksional dhe ku do ta gjejnë shqiptarët veten në këtë ligj për përdorimin e gjuhës. Apo ligj i cili nuk janë numrat, ne do të ishte ideale do të ishte të ndryshohet kushtetuta dhe nga i amandamenti 5 që zënë një faqe në kushtetutë të ketë vetëm një fjali ku thotë që në Maqedoni gjuhë zyrtare është gjuha maqedone dhe shkrimi i saj dhe gjuha shqipe dhe shkrimi i saj. Apo. Por me që numrat nuk janë për ndryshime kushtetuese, unë do të mundohem pas ka pas debate edhe në parlament për t'ju thirrë arsyes edhe subjektet politike maqedonase sepse dëgjoni numrat në parlamentin e Maqedonisë çdo herë do të jenë 120 deputet. Dhe ne nuk do të kemi 81 deputet shqiptar në mënyrë që ndryshojmë kushtetutën. Por nga ana tjetër duhet njëherë për gjithmonë të jepet fund, domethënë kushtetutës, të drejtës kushtetutit, të ndiejë njerëzit të barabartë. Pa definicione ofenduese siç është definicioni për gjuhën shqipe, për shembull këtu, dhe njëherë për gjithmonë të zgjidhet kjo punë. Pavarësisht kësaj definicion. Po. Nuk godet mbi karakterin unitar shtetit. Sepse për sqarim të opinionit. Çdo të thot karakter unitar i shtetit? Do të thot një kushtetut, një parlament, një qeveri dhe qytetarët barabart për para ligjit dhe, ligjeve dhe kushtetutës. Dhe ka angazhime si pas të cilave... Dhe jo dy kategori qytetarës. Dhe tani, me këtë logjik... Dhe ka angazhime si pas të cilave, Maqedonishtja duhet jetë kod i komunikimit. Po tani, po të hymë me idejën e kodeve të komunikimit, atëherë kod komunikimi mund të jetë edhe një gjuhë e cila s'ekziston fare në Maqedoni. Ku diun, po themi anglisht ose esperanto, po ja po marrim anglishtën ose ku diun gjermanishtën për kod komunikimi. Do të nuk bëhet, këto janë ku diun ajo rezistenca dhe refuzimi dhe qasja refuzuese, të cilën e kam pas çdo herë fatkeqësisht po e them, strukturat e shtetit, jo vetëm tash, por edhe në ish Jugosllavi, do të thënë, është një kod mental më tepër i njerëzve të cilët nuk e kuptojnë që nuk mund të robrosh lirin, të drejtën, nuk mund të robrosh. Një ditë ajo do të gjejë rrugën e vetë, dhe do të vi situata dhe do të realizohet e njëta. Pavarësisht kësaj, zoti Sela, ka angazhime nga VMRO DPMN-ja, pse jo dhe nga presidenti, si pas të cilave ju, firmëtarët e kësaj deklaratet, duhet të tërhiqeni, të shbëni këtë deklaratë si parakusht për krijimin e qeverisë, madje VMRO DPMN-ja, përmes numrit një të saj, zotit Gruevski, i ofroi koalicion mbështetje LSDM-s vetëm e vetëm që të mos përfill këtë deklaratë e cila sipas tyre, sipas VMRO-s, por edhe presidentit cënon sovranitetin e shtetit. Do të tërhiqeni ju? Asnjë. Dini si është, unë këtë gjë, në politikën, prej kur i kam hyrë reformave dhe prej kur kam hyrë në politikë, jo vetëm prej kur i kam hyrë reformave, nuk e kam kuptuar kur si lojë, që nuk kupton të ndryshojmë qëndrimet sa herë që duhet, vetëm sepse dikush do prekësh ka në aspektin, ku di unë, emocional, dhe do të mendon ka me mendjen e ti që do të prishësh ka integriteti territorial i shtetit. Në asnjë moment nuk jam i gatshëm të heq dorë nga deklarata e përbashkët e nënshkruar, sepse jam shumë i vetëdijshëm për atë që kam nënshkruar, dhe të më kërkohet tani mua dhe shqiptarë, dhe liderve të partive politike tjera shqiptare, që të heqim dorë nga deklarata, do të thotë, të heqim dorë nga fëmijët tanë. A do të kishë, më mirë kështu do të ishte për ashtrohet pyetja. Të heqim dorë nga qenia shqiptare këtu në Maqedoni. Kjo do të thotë, të heqim dorë nga prindët tanë, që na ka mësuar këtë gjuhë. Apo, fund fundit, të deklaratë përveç gjuhës, është të respektohet ligji për zhvillim të barabart regional ekonomik. Që parashikon që 1% e GDP-s të ndahet regioneve, të shtetit, diku prafërsisht e bjen rreth 100 milion euro. Apo, e ndarë në disa regione, diku mund përfitohen 10 milion, 20 milion
regjistri para nga buxheti për zhvillim rajonal. Dini ku është absurdi? Po këtë ligje ka sjell VMR-ja vet. Me Bashkimin Demokratik për Integrim. Në vitin. Por s'është respektuar në 2009. Është votuar ky ligj. Po nuk e respektojnë, sepse un kam qenë një ndër kryetarët e regionit Jug Perëndimor si kryetari i komunës Strugës. Me ligj është i caktuar 1% e GDP-s, në ndërkohë që për gjithë regionet ndahet 0.1% e GDP-s. Dhe pastaj kur niste implementimi i të njëjtës, ish ministri i financave të asaj kohe zoti Stavrevski thoshte që po jo ne logaritni që pjesë këtij ligji kshu e bënin arsyetimin. Argjohen ato para, sepse ne investojmë në Ohër, investojmë ku diun në Shkup, investojmë dhe këto i logaritnin. Apo, po ju investoni në Ohër, po si investoni në Struk. Apo. Dhe ne këtë kërkojmë. Dhe kjo çfarë ka kundër, përderisa mban vulën e deputetëve të atyre që e kanë votuar. E dyta, aty kërkohet një komision i cili do të kujdeset për ndarje të drejtë dhe proporcionale të buxhetit. Apo. Dhe tani, tendencat tona, kërkesat tona, kur nuk ka qenë, unë prandaj thash, është nënshkruar 91-shën kjo deklarat. Dhe është dhe e kanë në platformat politike gjithë subjekteve politike shqiptare. Ne kur nuk kemi kërkuar të marrim diçka nga maqedonasit. Zyrtarizimi i gjuhës shqipe nuk do të thotë heqja nga përdorimi zyrtar i gjuhës maqedonase. Por do të thotë përdorimi barabartë i dy gjuhëve në bazë të vullnetit që ka qytetari. Pa marrë parasysh, është shqiptar, është maqedon ose ndonjë etnie tjetër. Në nivel qendror dhe lokal. Po. Po. Unë jam bilesithtari ides, këto që, këti unë e kanë gojën plot me iden që Macedonia qenë ka shtetë multietnik. Po më revërtet është që është Macedonia, po ti në kushtetut e ke shkruar shoqëri multietnik. Atëherë, hajtë ta bëjmë shtetë multietnik, se ndryshon shumë. Edhe që nxisin ca figura politike të subjekteve politike tjera, që thirën e emën të një etnie tjetër, marë për basë, ndoshta turke, rome, vlehe, gjithë, njerës të cilët aktivitetin politik e kanë shëndruar në aktivitet të ngusht familjar të tyre, dhe shfrytëzojnë, marin vota nga etnitë të caktuara, dhe pastaj bëhen pjesë e qeverisë vetëm për të bërë punësime dhe për të siguruar mirëqenje dhe të mira materiale vetëm familjes tyre. Flas për reagimin që kishte një ndër TDP-ja më duket që pati një reagim. Unë insistoj dhe unë jam dakord edhe për këtë që deputetët të zgjedhur nga popull që janë përmendur në preambulën e shtetit të kenë të drejtë në parlament të flasin në gjuhën e tyre anëtare. Ka shembuj të tillë, nuk po shpikim sistem. Në Kosovë ke ligjin e tillë. Atje çdo deputet, edhe pse është pakicë minoritet, ai ka drejt të flasë në gjuhën e tij dhe t'i drejtohet zgjedhësve të vet në gjuhën e tyre anëtare. Kjo nuk na bën varfër si shtet. Kjo na pasuron akoma më tepër. Fund fundit, rruga ku jemi nis ne, Bashkimi Evropian, në esencë është diversitet kulturash dhe gjuhësh. Dhe deklarata jon është shumë civilizuese, shumë pro perëndimore dhe pro europiane, për ndryshim nga qendrimet e Ivanovit, të cilët janë shumë pro sistemeve diktatoriale dhe sistemeve të cilët në të kaluarën i kemi parë. Përmendet deklaratën, fitohet përshtypja se mes partive nënshkruese të kësaj deklarate, sikur vinë tone disonante, me një fjalë, sikur ka mos pajtime dhe për hir të së vërtetës këto mos pajtime vinë në shprehje kryesisht mes Lëvizjes Besa dhe BDI-s. Pyetja për ju, çfarë mund të jeni në rolin e një katalizatori, të një lideri që do të mund të afronte dhe pajtonte këto tone goxhat disonante? Unë jam munduar që t'jap kontributin tim në këtë drejtim. Opinioni është dëshmitar që unë kam trokitur në zyrën e Lëvizjes Besa, në mënyrë që t'jap kontributin tim që të funksionoj tryeza e partive politike, e cila unë mendoj që duhet funksionoj sa ekziston politikë bërje shqiptare këtu, në Maqedoni. Dhe
Unë përsëri jam i hapur që t'jap kontributin tim në këtë drejtim për t'ju thënë. Tyreza e partive politike nuk na shëndron në një subjekt politik. Cilat janë arsyet që nuk funksionon? Unë do të vazhdojmë zgjedhjet jam kundërshtar politik me ato të cilët isha deri dje. Po tani nuk është ky moment. Sepse është sjellje absurde, ne japim në nënshkrime për bashkë këta dhe nga ana tjetër dalin dhe janë zjerrim syt njëri tjetrin të nesër. Apo, ndërpse japim do nënshkrime dhe i bëjmë bashkë. Subjektet politike shqiptare do duhet ta kuptojnë dhe ky është momenti i zgjedhjes ndërmjet një politik bërje 25 vjeçare të kaluar që e dim se si ishte dhe një faqe të re të sjelljes politike që do duhet me shumë mund ta ndërtojmë gjithë ne së bashku. Pyetja konkrete për ju, funksionon apo jo Tryeza që ngërthehet si pikë veçantë e kësaj deklarate? Tryeza do të funksionoj. Për momentin? Po për momentin, nuk them, ka pas disa takime, nuk ka qenë e tërë, funksionon Tryeza, për deri sa ka pas takime, ftesa kanë qenë për gjithë subjektet politike, kush nuk merë pjesë është çështje që ato do duhet të përgjigjen, por nga ana tjetër do duhet përgjigjen në qofë se ato vazhdojnë të bojkotojnë këtë Tryezë, do duhet përgjigjen të marrin nga populli. Pak më sipër, zoti Sela përmendet emocionet, përmendet karakterin shumë etnik të këtij vendi. Për hir të së vërtetës, një deklaratë e juaje më hershme ka hasur dhe po riaktualizohet pikërisht ditët e fundit si një deklaratë mohuese për identitetin e Maqedonasve, e bashkëqytetarëve tanë Maqedonas, e thënë parafërsisht, po mundohem të t'ju citoj se para 100 vjetësh Maqedonasit nuk kanë ekzistuar. Mirë, lejoni një sqaroj që unë nuk e mbaj veten për njëri i cili ka qasje refuzuese ndaj çfarë do lloj populli. Dhe bëj pjesë ka ato politikanë që them që nuk ka popull të keq. Po ka politikanë dhe strategji qëllimkeqe dhe të këqija, të cilët fusin armiqësi pastaj ndërmjet popujve. Qëndrimi im rreth identiteteve në përgjithësi është kjo, gjithë se cili ka drejt të vetë deklaroj veten. Pra edhe Maqedonasit. Edhe Maqedonasit. Ashtu siç duan ata. Siç duan dhe siç kanë qejf të deklarohen. Tani, e para punës për të thënë e vërteta gjithë. Kjo deklaratë e imja daton në duket ditën e parë të zgjedhjeve të fushatës zgjedhore. Diku në nëntor. Nuk e ditë një cilat datë ishte dita e parë e fushatës zgjedhjeve. Dhe u hesh gjatë gjithë fushatës dhe tani i shërben kësaj, këtë unë, se propagande për shqplatrurin qytetarëve në mënyrë që gjenë një element për të bashkuar, në mënyrë që të vazhdojnë dhe të protestojnë, sepse duhet të imbajnë njerëzit të cilë çdo ditë më tepër e zbulojnë, do të thonë cila është loja politike Ivanovit edhe këtyre tjerëve të cilët tani po ndihen të rrezikuar. Për të thënë edhe tjetrën, unë që e thatë që para 100 viteve s'kan ekzistuar, unë kam thënë që në regjistrimin e popullatës të fundit të perandorisë Osmanin, duket është 1908-1909, diçka e tillë. Nuk ekziston popull Maqedon. Ekzistojnë vlehë, sërb, turq, shqiptar, Bulgar, grek, por popull Maqedon nuk ekziston në atë gravë. Më thënë, dhe kjo ka qenë si rezultati përgjigjes dhe debati që zhvilloja atje kur morë të drejtë njëri nga ato debatusit që këtë qasje shumë ofenduse, jo parimore, dhe shqiptarë. Dhe kur ti njësë godasish bi identitetin tim, unë pa tjetër se do të aflasë të vërtetën historike. Pak të një gjë është e pak kontestushme, shqiptarët kanë identitet, të pranuar dhe të mirë të definuar, me një gjuhë më të vjetër që njeh njerëzimi, dhe një gjuhë që s'ka asnjë lidhje me këto tendencat e këtyre të njëjtëve historian, që kam përgatit në plan programat mësimore, kur zgjatin Sela, unë nuk jam historian, unë jam doktor, mjek me profesion. Por, unë dikur kam mësuar në librat e historisë, të përgatitur, ku di unë, nga Anqevskat e, Ristevskat e, këto të cilët tani edhe bëjnë enciklopedira dhe për ditë bëjnë eksperimente me identitetin, dhe këto zakonisht ndodhin ku nuk ka identitet fort, teoretikisht, apo? Dhe këto atëherë dikur në librat shkollor ku përveç tjerave, ne mundonin që
na tjetërsojnë si popull, që shkupit i themi Skopje, apo? Kështu ishte në librat kur unë kam qenë në shkollë fillore. Në vitet 80. Pra, që Kërçovës i themi Kiçev, që Ohrit i themi Ohrid, që kur shkon të prindi të regjistroj fëmin e ti, të lindur, djalë, dhe kur donde t'i vëndoj e emër Dardan, a i thonë dhe nuk lejohet, sepse duhet shtetë tjetë, ku di unë, Zjadin, ose Nazmi, ose këto emrat, të cilët i kemi me shumic, në ndërkohë që ne kemi emra shumë bukur shqiptar, apo? Dhe, është po e njëta periudhë kur ne në histori shkruan dhe gjë. Slavët e jugut kanë ardhë në Balkan në shekullin 7. Maqedonasit janë pjesë të slavëve të jugut, ato vete kanë shkruar të histori, jo ne, apo? Dhe e kanë marrë emrin Maqedonas për shkak se janë vendosur në një teritor gjeografik që quhet Maqedoni. Ma ka qenë kështu, si zi? Parafërsisht. Po, po. Sa më kujtohet. Apo. Dhe tani, unë nuk po them në i gjë, në qofë se kanë një ndryshim qasje në këtë drejtim, kanë ndryshuar historin, ku e di unë, do duhet ta shoh. Po, ta rëmbullakojmë këte se nuk jeni, nuk e mohoni identitetin. Aspak, apo ju jap një shembull, unë para, unë këtë një javë, një televizioni bulgar mor një intervist në telefon, dhe mes tjerave më pyten, si me ndoni, qëfar janë minoriteti që është në Shqipëri, një minoritet, nuk e di si numër sa mund t'janë, nuk është që janë shumë, a janë Maqedonës, a janë Bulgarë. E përgjigja imi ishte kjo, pyt një ata, se nuk kam drejt që të zgjedh të drejtën e vetë përcaktimit të identiteti që është e drejtë themelore e çdo individi që jeton në këtë rruzull toksor. Në qovë se Maqedonasit ose Bulgarët në Shqipëri ndjen Bulgarë, duen respektu si t'ilë. Në qovë se ndjen Maqedonas, përsëri duen respektu si t'ilë, është e drejta e tyre dhe unë as pak s'kam si jam ingarkuar me këto çështjet identitare. Kur jemi tek historia, historiografia Maqedonase, por edhe ajo shqiptare, zoti Sela, nga ajo që kemi mësuar, mëson se Maqedonasit dhe Shqiptarët nuk kanë pasur ndonjë të kaluar, të përshkuar me konflikte e zënka shumë të rënda. Dhe, kur është fjala për deklaratën, një pikë e deklaratës që nga pala Maqedonasit cilësot si platform ka ngritur tensione në disa qarqe Maqedonase, fjala është për rezolutën për dënimin e asaj që cilësohet si genocid ndaj shqiptarve. Jo më larkë se dje një miku im nga Ohri, Maqedonas, më tha, po në atë kohë, atë botë, nga luftrat e para botërore, balkanike, njësoj kanë pësuar si Maqedonasit, ashtu dhe ju shqiptarët. Prej kujt, e pyte? Si e shikoni këte? A e pyte prej kujt? Pikrisht po. Prej sërbëve. Apo? Si e shikoj. Unë kam pas rastin e dëgjoj shumë debate në lidhje me deklaratën e përbashkët, kur unë janë plot njerës të cilët marin drejten t'i bëjnë analizë dhe pa e menduar thellë të thonë është gabim kjo, që është jo e genocidit e gjithë. Duhet ditur e vërtetën. Realisht në përmjetë saj rezolute, ne, ja ku është një ndërit detë, apo? Ne mund gjejmë pikat përbashkëta në historinë e kaluar, me kemi edhe shumë raste tjera, për shembull, mund të evokoj vetëm një betejë që quhet Betejë e Petrinjës, vitin 1913, që është më njëherë mbas konferencës Londrës, do të thonë ose qeveria e Sefedin Pustinës që njihet, një kryengritje e cila është bërë kryengritje shqiptare, por e përkrahur edhe nga popullatat lokale, maqedonase, të asaj kohë, dhe kanë arritur që të shlirojnë Dibrën, Strugën, Ohrin, dhe pastaj humbet betejë në vëndin që quhet Kalaja e Petrinjës, dhe është një ndër elementet e përbashkë. Një betejë e përbashkë, për cilën të pastaj hapën debate që nuk ka asë, për shemu, nuk ka një përmendore të betejës e Petrinjës Strugë, sepse pa mundësohet me këtë parimin e Badenterit, në ndërkoj që është një element që bashkon këto dy popull. Dhe, nga në tjetër, duhet dijet e vërteta, por historia në e mësime edhe për të tanishme,
Sepse tani kur flasim për këtë rezolut, unë e vrejta që shumë historian dolen dhe thamë, po si cilët kjo rezolut kur ne as nuk kemi ekzistuar si shtet. Atër pyetja që lindë, po si ndodhi që ne pas kemi qenë popuj që barabartësisht kemi vuajtur për mbretërisë sërbe? Apo? Që ne barabartësisht pas kemi vuajtur edhe nga Perandoria Osmane, që ne në mënyrë të barabartë kemi vuajtur edhe nga ish pushteti komunist, nga ish Jugoslavia, dhe si ndodhi që tani ne popujt bashkvuajtës të okupatorve të ndryshëm që kanë ekzistuar këtu në të Troje, tani njëri nga këto popuj përshëndrohet në atë që vazhdon vuajtjen dhe maksin e shqiptarëve këtu në Maqedoni. Apo. Do thënë, kjo rezolut nuk ka asgjë të keqe të debatohet, sepse janë plot fshatra të tërë shqiptarë të cilët janë ndjekur në atë. Por ama edhe Maqedonës. Edhe Maqedonës. Në di këtë pjesë, por edhe ajo le të dalë. Nuk ka asgjë të keqe. Janë me qindra mijë shqiptarë të cilët janë shpërngulur për në Turqi dhe për në vëndet tjera. Dhe, edhe kjo duhet të thënë, dhe bashkarisht ta dënojmë në mënyrë që në të ndërtojmë ura komunikimi. Dhe këto ura komunikimi ndërtojnë duke u folur e vërtet, ashtu dhe ashtu si që është. Ky do të ishte një element për ndërtuar edhe për mësuar generatat e ardhshme që fund-fundit ne në këto Troje me pak ndryshime në periudat caktuara, kemi ndarë dhe kemi pas të njëtat halle dhe probleme. Më që të ndërruar jeni me programin Zigzag që ju vjen drejt për drejt nga mjedisjet e televizionit Art Channel. Mysafir yni dhe juaj i sonte është kreu i Levizjes për Reforma PDSH nga Alianca për Shqiptarët, Zoti Ziadin Sela. Flasim për aktualitetin momental politik në të cilit ndodhet vendi. Zoti Sela, jo më larkë se sot keni pasur edhe ju një takim me sekretarin e përgjithshëm të OSB-s Lamberto Zanier. Ka qëndruar, si që thashe dhe në qelje të emisionit, edhe një i dërguar i posaçëm i kancelares gjermane Christian Helbach, i cili pas takimit me presidentin Maqedonas ka deklaruar se janë të bindur se presidenti Ivanov do të manifestoj mençuri, do t'i respektoj rezultatet e zgjedhjeve të paradokoshme dhe do t'i mundësoj shumicës në parlament të formoj qeverin mundësisht sa më parë. Mund të shpjegoni për teleshikuesit tanë momentalisht cilat janë sfidat, gjithnjë duke marrë parasysh se Alianca për Shqiptarët, Levizja Besa, integristët i ja keni dhënë firmat kreut social-demokratve, Zoran Zaevit, i cili edhe sot e kësaj dite pret mandatimin, ndërko që shefi i shtetit ka thënë se nuk do të bëj këte. Të një nuk mund të flasë për qëndrimet e përfajtësuzve të shteti Gjerman dhe të sekretarit të OSB-s, por nga ana tjetër mund flas për percepcionin të cilën unë krijoj nga këto takime. Pa marrë parasysh që ekzistojnë elementë caktuar dhe fatkeqësisht subjekte politike, të cilët sot janë generator të krizës, të cilët mbas zgjedhjeve dolën dhe u shpallën armiqësi. Të gjithë tyre faktorëve vendosur për zgjerjes së diplomatëve. Keni fjalën për VMRO-n? Nikola Gruevski për VMRO-n, kuptohet. Të janë njerëz dhe përfaqësues të organizatave të cilët e duan paqen dhe stabilitetin dhe duan që Maqedonia të ndërtohet mbi themelet e një shteti të së drejtës, një shteti të drejtë në të cilën vendin do ta gjejnë të gjithë popujt, të cilët jetojnë këtu. Sepse ky është realiteti i Maqedonisë apo dhe kërkush nuk mund të shkojë kundër këtij realiteti. Dhe kuptohet që janë i thtarë të idesë që qeveria të duhet krijuar sa më shpejt, por që unë kam folur me këtë gjuhë, mund të flas për atë se për çfarë kam folur unë, që Maqedonia do duhet sa më shpejt të thirrët parlamenti, të zgjidhet kryetari i parlamentit dhe kryetari i parlamentit të informojë edhe një herë presidentin e shtetit për mandatarin, sepse ka shumicë të dëshmuar
edhe në përmjet zgjedhjes së kryetarit të parlamentit, në mënyrë që të marë mandatin ai që do tjetë mandatari, mund tjetë përsëri zoti Zaev, në mënyrë që të nisë dhe të formohet qeveria dhe pastaj të shifën mundësit që shpallën sa më shpejt edhe zgjedhjet lokale. Me që i keni dhënë firmat, keni kontakte apo punohet për vazhdimin e asaj seancës ndërprerë të parlamentit, të legislaturës së re të parlamentit, në të cilën do të bëhe kjo për cilën po flisni ju? Po tani, ne parimisht i themi të njëta gjëra në për debate, në televizionet, dhe ne jemi për të thirë seanca dhe për të vazhduar. Dhe këtë drejt ekziston me 20 firma deputetësh në mënyrë që të thirrët seanca dhe të vazhdojë e njëjta, të përfundojë duke u zgjedh edhe kryetari i parlamentit, por edhe ca komisione ngelen pas zgjedh për emrime në ditën e parë që ishte, dhe ai debat që zhvillohet rrugëve shumë e rëndësishme, të zhvillohet në parlament. Sepse mungesa e parlamentit bën tani që me këtë debat të zhvillohet rrugave, protesteve të mund të dezinformohen qytetarët, sepse nëse gjithë këto dilema që shtrohen opinion do të bëheshin në parlament dhe aty do të ishin palët që do debatonin, nuk do kishte dilema besoj për qytetarët. Aspak. Të mirë kuptohemi, për këtë besoj nuk i ka fajet vëmëroje, sepse ajo nuk u pengon që të merrni iniciativën dhe të mblidheni. E vërtet, Seladin, por nga ana tjetër unë nuk jam mandatari. Apo unë nuk i kam 20 nënshkrime deputetësh që ta thrasë seancën, këta e ka dikush tjetër, qëndrimet e mija janë shumë transparente dhe publike, dhe kam thënë, murdhënoni firmën seancën dhe unë do të marrë pjesë kjo seancë. Bashkë me besoj edhe deputetët tjerë, me që kemi dhënë në shkrimet, nuk i kemi dhënë ato vetëm për të treguar para opinionit që na jemi të gatshëm në shkruajmë gjëra, po kemi dhënë se do të angazhohemi në mënyrë që të bëjmë një reformë të mirëfillt të këtij shteti, edhe në aspektin e drejtave kolektive, por edhe në aspektin ekonomik, por edhe në aspektin që është shumë e rëndësishëm të funksionimit të respektimit të ligjit dhe të funksionimit të shtetit ligjor. Ku shikoni arsyet? Përse ky hezitim i socialdemokratëve që të marrin iniciativën, të marrin situatën në duart e veta dhe të imponohen si faktor vendimmarrës, gjithnjë duke marrë parasysh se shumica e kanë një shumicë bashkë me ju prej 67 deputetesh. E këtu se kam kuptuar edhe në kohën kur filloi kriza e përgjimeve, bombave, të ashtu quajtura. Atëherë në atë kohë, për mua, për mendimin tim, për çdo subjekt politik ka strategjinë e veprimit të tij politike. Po, unë nuk kam drejt përzihem se si sillen subjekte të caktuara politike. Por në këndvështrimin tim edhe atëherë u dha shumë kohë VMRO DPMNE-s që të mobilizohet. Edhe tani po bëhet i njëjti gabim. Por derisa ke në shkrimet, do duhet që sa më shpejt të mbledhësh, të marrësh veprim konkret, politika ka të bëjë me këtë, është veprim konkret, apo? Në mënyrë që të mos lesh hapësirë pastaj që ky vakum i krijuar institucional të keq përdoret nga ato njerëz të cilët kanë qëllime të caktuara në rastin konkret për trujt integritetin e krimit dhe korrupsionit dhe të kriminalëve që i kanë nëpër institucione. Dhe prandaj unë mendoj që çdo ditë e humbur është humbje kohe. Nuk duhet hezituar, unë për vete i kam pastruar këto dilema prej kur kam hyrë në politik, se në fund fundit të përballesh edhe me rreziqe. Apo jo. Por do duhet besosh në një kaos që është e drejtë dhe duhet hecur përpara. Kuptohet këtu, që ky element, me që po mora një periudhë më gjatë kohore, do të ishte korrekte të them që këtu kontribut realisht për të zgjatë kjo krizë ka dhënë edhe Bashkimi Demokratik për Integrim nëpërmjet atyre dilemave të tyre dhe mbledhjeve të pafundme në drejtim të dhënë të dhënjes të nënshkrimeve ose jo, sepse kanë dhënë kontribut që të mobilizohen, ku diun, në farë forme të bëjnë strategji, veprimi politik dhe pastaj ka plot mendje të cilët dalin dhe e shfrytëzojnë gjithë këtë vakum për të arritur qëllimet e tyre politike dhe shtuar lëkurën e tyre. U mendoj që kuptohet që nuk mund t'jepen në shkrimet atë shlet, por nga ana tjetër nuk është e nevojshme që kjo të shkoj pa fundësisht, ku 20 dite më tepër. Mjafton edhe me disa takime, 1-2, të jepet në shkrimi për marrjen e mandatit, që është dhënë, është e zauru kjo çështje, por u vonua, dhe pastaj ka përsëri kohë për të biseduar, edhe për ligjet, edhe për pozicionet, dhe çdo herë që ndor
deputetët, edhe për t'i arxhuar qeverinë, në qoftë se dikush ka tendenca për të mashtruar. Në gjykimin tuaj, zoti Sela, mendoni se presidenti Ivanov mund të reflektoj dhe le të themi të bëhet pishman të vendosë që me gjitha të t'ja jap mandatin, të mandatoj zotin Zaev? Presidenti Ivanov nuk ka zgjidhje tjetër. Por kjo gjë bëhet duke u konsoliduar parlamenti. Dhe parlamenti unë mendoj që ai do duhet vi dhe të përgjigjet. Të përballet me deputetët, edhe shqiptar, me një fjalë, kërkohet përgjegjësi për shkeljen kushtetuese të cilët ai bën kushtetutës. Dgjoj. Ne flasim vazhdimisht për prokurorinë speciale, për shtetin e së drejtës e për gjithçka. Nuk do të kishte asnjë kuptim funksionimi i shtetit të së drejtës nëse nuk nis ligjit respektohet nga i pari, që është kushtimisht thënë presidenti, dhe duke përfunduar të qytetari më i zakonshëm. Me fjalë tjera, nuk i lejohet presidentit shtetit që të veprojnë kundërshtim me kushtetutën, sepse është keq përdorim i detyre zyrtare të tij dhe ai duhet përballet me këto pasoje. Po, e prandaj, thoni, Maqedonia është republikë parlamentare dhe jo presidenciale, dhe parlamenti është organi kryesor i cili kujdeset dhe shqetësohet në qoftë se ka tentativa për prishjen e integritetit territorial të shtetit, apo, sepse këtë tjetrën, prishjen e karakterit unitar të shtetit për mua është e pakuptim, sepse është e pakuptueshme, sepse duhet kjo të shndrohet në diçka, ku diun, që rrezikon ka dikënd. Apo. Fund fundit, janë mekanizmat kushtetus, votimet e cilësuara, të cilët nuk lejojnë as integritet territorial shtetit ndryshohet, as pa i pat 2/3. Nuk ka pse friksohet tani edhe Ivanovi edhe Vëmëroja, ato e din fort mirë këtë, po manipulojnë masën, sepse këto ndryshime ndodhin me 2/3. 2/3 i ka Vëmëro dhe PMN-ja, dhe nuk i ka kjo shumë tjetër. Në fakt, kur është fjala për Vëmëron, zoti Sela, ka mendime sipas të cilave është edhe e drejt pakënaqësia e vëmërojistëve për shkak se ata dolën si bloku me më shumë mandat. Nuk është e drejt. Sepse mandatet e tyre janë marrë me një kampanjë që nuk i nderon ata. Do unë e kam thënë. Ndërkombëtar ishte se zgjedhjet përgjithsisht ishin të lira e të drejta. Klas, po, e lirë është. Të gjithpranueshme. Tani, e drejta për të shkuar për të votuar zgjedhje është e lirë. Ashtu siç është e lirë edhe liria e shprehjes dhe e mendimit, apo. Po kur kjo liri shprehje dhe mendimi dhe kampanja shndrohet në mjep një vot, se unë kur nuk do i lejoj shqiptare ta bëjnë zyrtare gjuhën shqipe, unë nuk duket në iliri e madhe kjo. Apo jo. Dhe prandaj ato tani duhet përballen me pasojat e veta të veprimit politik tyre. Sepse do të kishte asnjë kuptim që shqiptarët pastaj ti njeriu që kërkoi vota dhe mor shumicën, po them, ka fitu, është partia e parë që ka fitu zgjedhjet. Dhe mor shumicën duke bërë një kampanjë kundër shqiptarëve, s'ka asnjë kuptim që ne t'ia çojmë shqiptarët pastaj atij dhe t'i japim fuqinë atij që të veprojë kundër shqiptarëve. Unë kam qenë shumë i qartë, prej kur jam deklaruar dhe dua të mos ketë keq kuptime. Nuk jam kundër asnjë subjekti politik. Si subjekte politike. Por VMRO DPMN-ja duhet të nështrohet një reformimi real brenda për brenda strukturave të vetë. Dhe nga ana tjetër, subjektet politike shqiptare duhet të jenë të njëzëshme prej tani, që kur në të ardhmë nuk do të bëjnë koalicion zgjedhor, koalicion qeverisës, bazë zgjedhjeve, me asnjë subjekt politik i cili merret drejtën dhe merret me ne duke kërkuar vota kundër nesh. Dhe kjo duhet bërë qartas prej tani, në mënyrë që t'japim kontributin ton, që të reformohet mënyrë të mirë fillë klasa politike. Me thash edhe pak më herët, shqiptarët kur nuk kanë kërkuar vot për shqiptarve, për të realizuar një çështje që është në kundërshtim me bashkësitë etnike të tjera këtu të cilët jetojnë në Maqedoni. Dhe këtë tempo dhe këtë lloj politik bore ne duhet ta imponojmë edhe ke pala tjetër. Vëmëroja përballet sot me këtë realitet. Apo, tani, ti mund marrish vota, pastaj janë edhe shumë element tjerë, por këto lloj votash për mua nuk është që i nderojnë ata. Nga ana tjetër, kushtetuta dhe ligjit janë shumë të qartë.
ke drejtën të bësh qeveri, po të kesh 61 deputet. Ato e kanë shumë të nevojshme të shkojnë në forumet e tyre partijake dhe thonë pse ne nuk arritëm që të marim dhe të bëjmë qeverisin. Përveç tjerave, me informata që i kam unë, nuk kam qenë pjesë e bisedimeve kur me VMRO dhe VMN, pas zgjedhjeve po themi. Dhe informata që unë i kam është që VMRO dhe VMN ka pranu ligjin për gjuhën, ka pranu gjithçka që është në deklaratën e përbashkët, por ka pas nuk ka pranuar vetëm prokurorin special, që t'i hikin përgjegjësisë ligjore që kanë. Tani, kur themi ne vetëm prokurorin special, kjo është shumë e rëndësishme. Është një ndër pikat kyçe edhe të deklaratës së përbashkët tonë. Edhe tani, gjithë këto tendenca, sepse pyetet pak më herët që Nikola Gruevski që u tregu i gatshëm që t'i jap mandatet LSDM-s për t'i bënë 100 deputet, mendoj që janë loja të rrezikshme që kanë për qëllim që të krijojnë atë haosin e nevojshëm në mënyrë që të shpëtojnë vetëm lekuren e tyre, të papërgjegjur as pak si me këtë e fusin një rrezik të madh të gjithë bashkësitë etnike këtu, sepse në atë variant çfarë duhet bëjnë shqiptarët? Në qoftë se ndodh diçka e tillë, shqiptarët do duhet, kështu si e kanë tryezën e përbashkët, ta shndrojnë në parlament të përbashkët shqiptar. Thoni se keni variant rezervë? Nuk them që kemi ndonjë variant rezervë. Qasjet tona, karshi procesit, janë shumë transparente. Por në momentin që bëhen koalicione dhe strukturime të tilla brenda për brenda kampusit politik Maqedonas, që kanë për qëllim të pamundsojnë realizimin e shqiptarëve. Në trojet e tyre, në pragun e tyre, ne këtu kemi qenë çdo herë. Atëherë asgjë nuk na ndalon ne, atëherë çfarë kërkojmë në kuadër të sistemit? Shqiptarët veshtjerash duhen parë dhe ndryshe. Duhen parë edhe si kapacitet ekonomik i këtij shteti. Sepse njësoj si dhe Maqedonasit për hir të së vërtetës. Në qoftë se i don parat, ne jemi të barabartë ke pagimi, ke pagesa e tatimeve, apo ndoshta edhe paguajmë edhe më tepër. Në 18% apo edhe më pak do të thoshin. Po ne, po le, ato janë çështje tjera. Në 18% të VSH paguan si shqiptari ashtu edhe Maqedonas. Jemi të barabartë ke kjo çështje apo? Mos flasim pastaj për sa diaspora jonë sjell para këtu në shtet. Dhe në qoftë se me 30% vetëm duke qenë këtu e mbushim buxhetin e shtetit, duke shtuar edhe paratë që vijnë nga diaspora, minimumi s'po e teproja. Po them 40% e buxhetit shtetit realizohet nga ana e shqiptar. Dhe tani nuk mundesh të jesh i barabartë në tatime dhe mos jesh i barabartë në të drejta. Apo. Çdo ndodhte për shembull, asgjë nga ato skenaret e errta që i kanë ato në kokë. Çdo ndodhte në qoftë se ne do të vendosim një ditë që të shpallim pa dëgjueshmëri qytetarët dhe mos paguajmë tatimisht. Vetëm se po u rikujtoi zoti Sela jo më larg se më 7 mars ditën e shkollës shqipe në qytetin e Manastirit, dhe shtëpinë e alfabetit patët një muzeun e alfabetit patëm një incident të cilësuar si tepër të rënd, në për rrugët e Shkupit dhe të shumë qyteteve të tjera, dhe të thosha me shumicë Maqedonase, ditë për ditë e vazhdojnë protestat për një Maqedoni të përbashkët, si kundër shkruan, por me bërëritma për një Maqedoni të pastër. Diplomatët e huaj këtë e cilësojnë si një agresion verbal i cili poshtoi unë dita ditës po e kalon këtë, po e ka përcen këtë kualifikim. Po të një unë shpresoj që nuk do të ndodhë që të te kalohet këtë kualifikim. Edhe verbal nuk është rregull, dhe unë mendoj që ato që e thash parë si koncept, gjithkush duhet përgjigjet për veprimet e tia. Dhe para ligjit, edhe gjithkaj. Dhe nuk mundet që kjo lloj qasje të lejohet, sepse ne kemi fatkeqësisht edhe deputet të subjekteve politike të caktuara, të cilët karrierën në tyre politike kanë ndërtuar duke dalë dhe duke thërrit parulla tipit dhoma gazi për shqiptarët dhe vdekje për shqiptarët. Po. Maqedonia ka këtë realitet që ka, don ose nuk don dikush. Maqedonia nuk është shtet me shumicë absolute, maqedonase ose shqiptare, ose ku diun vlehe apo Rome, që të marrë dikush dhe drejtën të ndërtoj shtetë të pastër etnikisht tyre. Ne le ta kenë qartë gjithë që kanë do një plan të erët në kokën tyre. Le ta kenë qartë. Që ne nuk e kemi ndërmend lëvizim nga shpitë tonë.
Dhe në qofë se është e nevojshme, do të ambrojmë pragun tonë. Qofë se është e drejt, është instikt. Dhe nga na tjetër, pak na bëjmë përshtypje thirrjet e tyre, sepse i kemi dëgjuar këto. Ndër vite, ato nderojnë ose poshtrojnë veten me veprimet e tyre dhe me thirrjet e tyre. Po ndodh një absurd, që unë shpesh e cilësoj tillë. Vetëm Maqedoninë ndodh këtë protesta i cili ka për bazë, jo një kërkoj një drejtien e protestusi, po që del protestoj kundër drejtës të tjetrit. Dhe realisht ato kanë shumë nevojshme që t'ulen dhe t'flasin me veten e tyre, që po bëjnë një gabim shumë të rëndë. Në qoftë se këta nuk e dinë të ardhmen, unë mendoj që përveç tjerave, duhet propozuar një ligj i cili ndalon këtë delikt verbal, po them. Dhe këto thirrje raciste duhet të jenë të dënueshme. Vetëm kështu është arritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të mos marrësh guximin as ti thot i bardhi zezak të ziut, sepse ai menjëri thot kjo thosh është racizëm. Dhe dënohet dhe ka pasojë. E njëta duhet funksionojë edhe këtu me qytetin. Ju jeni ju politikanët që duhet të na ofroni këto zgjidhje, zoti Sela, e përmendët marrëveshjen e dështuar me VMRO DPMN-n për krijimin e majorancës. Në fakt, cila është marrëveshja, këtë po ju pyes për shkak të teleshikuesve tan, marrëveshja me socialdemokratët, marrëveshja e firmëtarëve të deklaratës së partive politike shqiptare? Nuk është që ka një marrëveshje akoma, sepse prej momentit që ka një ka merret mandati, atëherës janë ato afatet 20 ditore që të bëhet një marrëveshje. Tani shumë flitet në opinion. Unë mund të them kaq që unë si mesje lëvizje për reformën, si Aleancë për Shqiptarët, pak jemi të interesuar se çfarë postësh ministrore mund të merrem ose çfarë mund të bëj. Në këtë proces ne jemi të interesuar për deklaratën e përbashkët që ta gjej veten në programin qeverisës dhe e njëjta të implementohet. Keni marrë garancën nga zoti Zaev se kjo deklaratë do të inkorporohet në planin e qeverisë? Unë nuk dua garancë nga kërkush në qofë si jam i sigurt në vetveten time. Do të thotë jeni i sigurt? Unë jam shumë i qartë për veprimin politik që duhet ndjekim, për temat të cilët duhet i parashtrojmë sot dhe nesër, dhe as pak nuk shqetësohem të hilet ose të gjërat të cilat mund t'i ketë dikush, sepse në momentin e parë që do të vrej që bëhet fjalë për tendenca politike që vetëm i bëjnë qefin ne si politikanë dhe pastaj nuk bëhet asgjë, në atë moment nuk do të ketë qeverisje dhe do të ketë këpërsëri krizë. Mund t'jeni më konkret, cili është parashikimi juaj? Do të kemi këto, le të themi, 10 ditë majorancë institucionale, parlamentare, apo do të duhet të presim ecejake diplomatike të diplomatëve të Brukselit dhe vendeve të tjera perëndimore, pse jo edhe mesazhe nga Moska për arritjen e një afrim pajtimi me qëllim të ikalimit të krizës, apo mos dash zoti edhe të thellimit të mëtejshëm të saj? Tani unë nuk mund parashikoj se çfarë mund ndodh. Unë e di se cila është rruga që duhet ndjekë. Dhe folëm për rrugën që duhet ndjekë. Në momentin që do të konstituohet parlamenti, do të përfundoj konstituimi i parlamentit, besoj që gjërat do të qartësohen. Apo. Tani faktori ndërkombëtar ka drejtën e saj legjitime që të vijë dhe të kontribuojë për stabilitetin. Ktu qetësohen gjakrat, formohet qeveria e tjerë e tjerë. Prezenca e Rusisë me deklarata këtu nuk duhet shumë në shqetësoj. Ato mund deklarojnë çfarë duhen, por shkurt e shqip. Rusët në Maqedoni janë pa dëshirushëm për shqiptarët. Dhe me që janë pa dëshirushëm për shqiptarët, çdo qasje e tyre dhe prezencë e tyre këtu në Maqedoni krijon ndarje në i farforme, atë vetëm ato mund të punonin për ndarje këtu në Maqedoni. Dhe prandaj them që u mendoj që zgjidhja më e mirë, që është në interes të gjithë bashkive etnike këtu, është
ndërtimi i shtetit të së drejtës, fillimisht, jo vetëm shtetit të së drejtës, fillimisht drejtësi, pastaj stabilitet. Sepse stabilitet me drejtësi të munguar në aspektin e drejtave kolektive, në aspektin e buxhetit dhe eksploatimit që na është bërë neve ndër vite, është dëshmuar që vazhdimisht gjenerohet jo stabilitet dhe çdoherë do të gjenden qyqar, të cilët do të keqpërdorin këto temat hapura etnike në mënyrë që të mobilizojnë njerëz dhe të ndodhë kjo që ndodhë me këto. Do kemi qeveri politike apo të zgjeruar apo do shkojmë në zgjedhje parakoshme? Është shumë e rëndësishme që të ketë qeveri politike. A do tjetë e zgjeruar? A do tjetë në forma tjera? Pak rëndësi ka për mua, unë jam deklaruar për këtë gjë. Qeveri e zgjeruar politike ndoshta do t'ishte akoma më mirë. Sepse atëherë do t'ishin numrat për të bënë ndryshimet e kushtetutës në aspektin e gjuhës dhe do të zgjidhej me qeveri politike që të marë obligim që të zgjedh problemin çështjen e emrit, që Maqedonia të bëhet pjesë e NATO-s dhe të deblokohet proceset eurointegruese dhe sa më shpejt të bëhemi pjesë e civilizimit dhe perëndimit në mënyrën njëherë për gjithmonë të ndërpritën këto apetite çuditshme të shteteve të tipit të Rusisë, të cilët sa më tepër që shohin mungesë demokracie dhe mungesë prezence të perëndimit dhe të botës dhe të miqve tanë ndërkombëtar, aq më tepër ushtohen apetitet për qenë prezent këtu në Republikën e Maqedonisë. Në gjykimin tuaj janë të huaja angazhimet për zgjedhje të parakoshme parlamentare së bashku me zgjedhjet lokale apo gjithçka? Nuk e di pse duhet ndodhë një gjë të tillë. Këtë ka drejtë dhe mua vjen mirë që VMRO DPMN-ja edhe pse akoma i ka ministrat në qeveri, mua vjen mirë që kanë nisë bëj opozitë. E kanë kuptuar që vendin e kanë në opozitë dhe opozita këtë punë ka që të kërkoj zgjedhjet parakoshme. Por kjo nuk do të thotë që do duhet majoranca e krijuar të jap komoditetin atyre që të veprojnë mbas tempos politike që ato duan. Zgjedhjet tjera parakoshme, çfarë fjalim është politike do të ketë në ato zgjedhje? Tek shohim zhvillimet. Do dal Gruevski tani që të kërkoj 75 deputet apo 100? Apo? Me vokabular kundër shqiptarëve? Çfarë duhet bëjmë në atë moment? Prandaj, nuk janë zgjidhjet e parakoshme të cilët duhen bërë. Sepse, ne akoma se kemi krijuar qeverinë, për çfarë duhet t'jenë këto zgjidhjet parakoshme? Ja po them unë, leti bëj Gruevski edhe 69 deputet, këtë unë, 59 deputet po them. Nuk do e ketë për krahin time, në qovë se do jem deputet. Me këtë qasje që ka, dhe shqiptarë, jo tash, por edhe në bas 5 viteve, në aspektin e një ideologjie politike, po them, unë prandaj thash, s'kam gjë kundër me subjektet politike, në qofë se marim këtë aspekt, ne jemi partije qendrës të djathtë, dhe ne në aspektin e kësaj kemi më të parafërsi me konceptet politike, këtë unë konservative dhe djathta, që sa me lësë dhe mëne zotis Zaev. Por qasja politike që ka leadershipi këti subjekti politik, detyron që të them që jo, ti duhet të reformohesh dhe ndryshosh qasje. Nuk mund ndërtosh një subjekt politik bazuar vetëm të armiqësia e përheshme që ti duhet pa tjetër të stimulosh brënda për brënda kampusit politik Maqedonës dhe të duke i mbajtur vazhdimisht në frikë se shqiptarët po na rrezikojnë shtetin dhe që ti të marrish vota për vetë. Kjo do tjetë e patolirushme. Aktualisht jemi duke dëgjuar zërin e kësaj që ju e cilësoni si zëri i opozitas. Kur do të dëgjojmë zërin e majorancës së re? Po e dëgjoni për ditë. Dhe në momentin që do të funksionoj parlament. Nuk ngurron, gudiun, mund ngurroj dikush tjetër, po unë për vete. Po flas për 67-shin. Tani, unë e thash që dhe këtë qendrim kam bërë që në seanca konstituive e parlamentit duhet të bëhet sa më shpejt dhe nuk duhet ketë as pak dilema dhe kërkush të mos ngurroj për të shkuar dhe për të bë për të kompletuar parlamenti, në qovë se dikush do të marë drejten që të pengoj një deputet, gjdo qyjetar ka drejt protestoj, jo një dit e një javë, po 365 dit vidit, por kjo nuk do të thot që mund të kufizoj të drejten tjetëri që të shkoj dhe të kryoj obligimin
që kemi marë prej qytetarëve me vot ditën e zgjedhjeve. Dhe gjithkush që guxon ose do të guxonte që të pengojë një deputet, kushdo qoftë ai, punën e tij do duhet përballet me sanksione ligjore dhe të përfundojë në burg. Është shumë i qartë. Urojmë që kjo edhe ky skenar të mos ndodh. Pyetja e fundit për kreun e lëvizjes për reforma PDSH është do kemi një pranverë të nxehtë politike apo Maqedonisht dhe erë gjithë stinat janë nxehta në politikë. Sepse nuk kemi arritur ndër vite që të krijojmë atë stabilitetin politik e nevojshëm të shtetit. Dhe nuk ka se si të ishte ndryshe kur unë thash dhe po përsëritem. Kur u bë një shtet i pavarur mbi bazën e heqjes drejtave të 1/3 popullatës. Kështu që unë nuk besoj që do të jetë aq e nxehtë politikisht sa tjerët mendojnë. Por do t'jetë nxehtë, do të ketë atë debatet politike të zakonshme, gjëra të cilët janë parë nga këto qytetar, këto 25 vite të funksionimit të sistemit shumëpartiak. Zoti Sela, por kuptohet, unë shpresoj që shumë shpejt një çështje shumë e rëndësishme do të zgjidhet, tani që është ligji për përdorimin e gjuhës. Urojmë që kjo të ndodhë sa më parë dhe më në fund të gjithë shoqëria, gjithë shtetit të rikthehemi, të kthehemi në ato që cilësohen si binar normal të funksionimit të çdo shteti që pretendon të, si që thoni ju politikanët, të integrohet në strukturat euroatlantike. Zoti Sela, faleminderit që ishit mysafir në Zigzag. Faleminderit për ftesë. Miqtë të nderuar, gjatë minutave që lam pas, kemi biseduar për momentin aktual politik me zotin Ziadin Sela nga Lëvizja për reforma PDSH, kryetar i saj dhe një herësh pjesë e Aleancës për Shqiptarët. Bashkëbiseduam për momentin aktual në pritje të zhvillimeve që do të shënonin fundin e kësaj krize politike, respektivisht funksionimin e majorancës së re parlamentare. Urojmë që në emisionin ton të radhës të paktën në këtë rafsh të bëhen depërtime paksa më serioze. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim.